arbeitet ihr? Tutti. Joggi! Lì, su. Di coffee, grazie, se chiedi per Prince. Coffee, grazie, Prince. Per te vuole. Coffee, grazie, Strumini, al moito. Vai da, dove ti trovi? Tosca, io, ma c'è. Chi è? Ein Maschko? Jetzt. Jojo, mich. Alle tollen Millionen. Bracket, Leone. Check it, Leone. Check it. Hi. Ani mos shkon në gujtë pro Luanat. Edhe për tutë të të gujtë. Gang. Yuri, hold on. Yuri. Hai ta shoza. Ullë thuj. A s'po ullë ta? Gratis është shme po po. Që të nga ka dalë me përna? Kënë do nëmba? Që? Që ka shme ti nga ka dalë? Që e më kënë për drejqin? Shka ti të njani, shka ti nga që të njani. A shku më bashkë? Ciao Loni, papà, ciao. Bravo. Dash? Oh, and then you want to go.